kënaqësi në këtë pjesë të fundit ta përmbyllim programin me një legjendë të boksit në Kosovë. Do të jemi me Mehmet Bogujev, si nga Kosova, do na bashkohet nëpërmjet një lidhje Skype. Përshëndes më njëherë sepse e kemi. Mirë se vini në vizionin e pasdites. Përshëndetje, Filipe. Do të ndjekim fillimisht një material për t'ja prezantuar figurën tuaj edhe publikut shqiptar dhe më pas ndalemi në një bisedë. Ishte vetëm 13 vjeç kur filloi stërvitjen për boks në kohën e ish Jugosllavis. Mehmet Bogujevci sot është kampioni shumë fisht ballkanik, kampioni lojrave mesdhetare në Split, fituesi shumë turneve me rekord ndërkombëtare, pjesëmarrës në kampionatet europiane, botërore si dhe ato të lojrave olimpike. Suksesi i tij më i madh në plan individual padyshim është fitimi i medaljes argjend, pra titulli i nën kampionit botëror të mbajtur në Beograd më 1978. Ndër sukseset e ti, mbeten 5 titujt e fituar kampion të Jugoslavis nga klubi Prishtina. Kapitenit të cilit ishte pikërisht Mehmet Bogujevci, i cili mbeti një nga sportistët më të mëdhenj shqiptar të gjitha kohërave. Ai tashmë po shijon ditët e pensionit, ndërsa për kohë të gjatë ka qenë sekretari përgjithshëm i Federatës së Boksit Kosovës. Këtë pozitë e ka mbajtur edhe në Komitetin Olimpik të Kosovës. Si e shef veten sot, si ndihesh kur të përmenden me gjitha këto arritje që ke patur në boks, dhe mbi të gjitha e ke nisur në periudhë që s'ka qenë as pak e lehtë për të ndjekur sportin, apo jo? Po, kur ja kom fillu shumë i ri, dhe kom fillu për, ma shumë për zbavitje, jo për s'kom mendu që do të bëhem doj sportist i madh. Por, që është 67, një bëh kampion i Jugoslavisë në ato peshat e lehta, 25 kg, 68 e prap jo bo kampion i Jugoslavis, atër e thash po une, po vazhdoj, edhe ashtu kom vazhdu, 69, 17 vjeqar, kom boksu në konkurencen e të rriturve, dhe edhe kam boksu në datë kohë, ligë të parë të ish Jugoslavis, për një klub që në quat Spartak Subotis, atje edhe prej atje tani kam marrë në Prishtinë, jo më këthi pra Prishtinë, se ure këtu kam linë dhe këtu, por kam shku në shkollim. Kanë kaluar në fakt shumë vite, po besoj edhe këtë periudhën e fundit nuk je shkuputur, pra në një forma apo në tjetrën? Kam qenë, 18 vjetë kam qenë sportist aktiv, tani mas sportit aktiv kam qenë, një vit kam qenë shef i shkollës të boksit, në klubin e boksit Prishtina, të pasaj kam qenë drejtor teknik i klubin boksit Prishtina, dheri viti 91, viti 91 jemi largu, edhe tani mas luftës kam një prezident për sekretar përgjithësit Federatës Boksit Kosovës, edhe kam qenë nër kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, dy mandate, ushtruesi në tyres kam qenë sekretarit përgjithshëm edhe Komitetit Olimpik të Kosovës. E gjithë jeta e lidhur me boksin, duhet thënë, edhe tani. Po, tani 55 vjetë kam qenë aktiv në boks. Po, si është, besoj ka shumë nostalgji në momentin që kujton vitet e para kur ushtrohej boksi dhe se si është sot, apo jo? Dhe pa tjetër dhe ju keni një kontribut në këtë aspekt, po si ndjeni kur ktheheni pas në kohë dhe kur diskutoni për ato fillimet e një sportit të tillë në Kosovë? Po, kam qenë, unë e kam pas fati që në klubin ku ka fillu, ka qenë një klub jashtë zakonisht mirë organizu, ka qenë atmosfera e mirë, gjithçka ka qenë mirë. E tani s'ko pas fort probleme, kur ka marrë Prishtinë, po klubi boksit Prishtina në atë kohë, ka qenë ligë 2, nuk ka qenë një organizu, ma marrë një organizu viteve 70, unë ka marrë vitin e 70, një anartë 70-ës, e në Prishtinë, po 73-4 jemi organizu si klub, edhe kemi qenë 5 kampion dhe 6 nërë kampion të Jugoslavis. Edhe ato 6 që kemi qenë nërë kampion. Pa, ne kemi të gjuar për disa nga rritje tuaja për gjatë këtyre viteve karierë. Mua më ka bërë përshtypje një prej titujve që keni marë në Beograd. Nuk e di se sa i rëndësishëm ka qenë për ju dhe se sa nga anë atjetër e cilësoni si një nga më të rëndësishmi, sepse jeni shpallur kampion në Beograd, besoj në atë kohë ka qenë shumë e rëndësishme, apo jo? Si e kujtoni ju?
Po, është titulli i parë nën kampionat botë, medalja e parë botërore që na është fituar Kosovë në atë kohë. Edhe ajo është një arritur shumë e madhe me qenë medalist, kampionate botërore, apo lojra olimpike, apo pa. Në kampionate evropiane, unë kam qenë i treti në Evropë, i dyti në botë, kampion mesnëtar, kam qenë lojra mesnëtare në Splitë sa në të nëntën. Edhe lojra olimpike në Moskë, për fatë kesh luftë për medale, kam qenë i pesti, kam humbë luftë për medale, është e vetë me a medale cina më mungën. E kuptoj, po jeni ende në kom, do kishit dëshirë që të bëni në një ndeshje tjetër? Jo, po, unë i këm pas 1500 ndeshje, që ashtu që më ka ndonë bëllë, ga një grush me marë një 500 grushta, po me marë nga një 3 ndeshje. Mirë, unë besoj që sa erë që shih një ringu, ne keni atë dëshirën për qëmë pjesë, apo jo? Vion kjo edhe pse tash më jeni në mosh pensioni? Po, e du, boksin e du, unë edhe në Shqipëri ka marë vitin 1991, mire deshja e parë është zhvillu, ka qenë 6-8 orë në Tiranë, edhe ka qenë musafir iftuar nga ish presidenti i ndjeri Dr. Pavli Dudi, faktikisht ka qenë iftuar trajneri i Lani Moni, po edhe ju bashkë me të pjesë. Shka mujtë me ardhë, edhe une ka pas edhe një e në fushkru i kam të dajtë lones. E kuptoj, dhe përfituat nga rasti, me qënë se ishit në event. Ka një emër, Zoti Mehmet, që do doni ta kishit kundrështar në një ndeshje që mund tishtë, ndoshta edhe ndeshja për mbyllë se karjerës sua, e keni menduar në njerë? Une s'ka bo asë njerë, bledhje përbyrëse, asë ndeshje përbyrëse, me të jëmë nërgu. Edhe këso kam qenë drejtor i klubi boksit në Shpira, jëmë nërgu, kur kam qenë nërkryetar i Komitetit Olimpik, dy mandate, jëmë nërgu, kam qenë sekretar i përgjithshëm i Komitetit Olimpik para pranimin, gjatë pranimin. Kështu që do t'jeni gjithmonë aktiv në këtë disiplinë që ka qenë karriera juaj pra boksi. Pa ndeshje në atumise, pa fjalime, pa dorë, kadreka, që ashtu që... Unë ju falenderoj shumë që ishi në vizionin e pasdites dhe për ndarë ndoshta momentet më të rëndësishme të karierës suaj. Ishte shumë kënaqësi për ne. Faleminderit, unë kam pas fatin që jam angazhuar, kam mik të ngushtë, një shok të mirë, Zergjonin dhe profesorin dhe kam bashkëpunu me ta disa herë kam marrë si pas mundësive të mija me dimu pas e kam mik përvoj, mi dimu ata boksier të ri dhe Shqipëria të kove të fundit me këtë ekip që që është bashkë pari kryetari fundi, tani edhe këta tjetë, besoj që... Dhe në kuadër të kësa ju përgëzoj, sepse si që thashë në nisi është pa tjetër një kontribut, ju falenderoj edhe njerë që ishit në vizionin e pasdites, ne kemi ardhur këtu në fund, unë duat ju falenderoj edhe juve që shëndruat me ne, në ritakojmë si gjithmonë, sërish nese në 17:50, ju vionit të shëndroni në ekranin e Vision Plus.